Banori i Shkëlqim Sina jeton një banesë të dhënë përkohësisht falas në përdorim nga një mik i tij. Ai është në gjendje të keqe ekonomike me dy fëmijë, i papunë dhe i pashpresë për të gjetur punë. Ndërkohë banon në zemër të rajonit të Ishkënetës dhe çdo gjë që ka në banesën e tij të varfër e ka të falur nga komshit dhe miqtë. Një frigorifer të vjetër e ka kthyer në radhë buke. Ka shumë vite që përpiqet mbijetoj mes vështirësive pasi është prindi dy fëmijëve. Unë jam nga Peshkopia, po kam vite thatë si banoj në Durrës. Gjithmonë punët e mia kanë ar ters për arsye sepse jam burrë gruaj, kam çunë gocë, edhe jam pa punë si gruaja si unë jam pa punë. Jam në një shtëpi pastre. Më kastrohu një shoku im këtu se jam i vujtim gjithmonë. Kam shkuar 2-3 herë ke zgjira e punës për të kërkuar punë. Det majm sot, det majm nesër, edhe çat dalë punë në gjot vogël, punë krahu se shumë bie ke shtëpia me hunger. Në banesën e tij, të cilën ja ka lënë në përdorim miqësisht për disa kohë, kushtet e banimit janë të vështira. Ai është përmbytur disa herë duke i arritur fluksin e shqetësimeve. Por këto shqetësime deri tani ka kaluar duke u mbështetur në zemërgjërsinë e fëmijëve. Një shiu vogël me rak, përmes të gjithë shtëpia, më hi gjithë ujti më rënë në shtëpi. Unë kam nevojë vetëm të më strehoj fëmijët me një shtëpi 3x3 sa më tjetë, për shembull dhoma ime ose valoj fëmijëve se nesër mas nesër më vdek nuk më ngel më rak. Një muaj me jetu se më ngel më rak se të paktën di si i kam lënë fëmijët me një banesë. Në këtë rajon të banuar me të ardhur nga zonat e ndryshme të vendit ka shumë probleme sot. Mes të cilëve banorët përmendin papunësinë dhe kushtet e rënda të banimit në dimër mes ujërave të shireve dhe në verë mes mushkonjave dhe erës së rënd kanalizimeve të hapura të ujërave të zezë.